Satelitët Albania 1 dhe Albania 2, të cilët janë dërguar tashmë në hapësirë, japin një pamje të qartë të territorit shqiptar në kohë reale. Për kryeministrin Rama, ky fotografi mundëson shërbime më të mira dhe kursejnë kohë, kosto dhe kapacitete njerëzore. Vlera e këtyre imazheve për disiplinën në ndërtim është e jashtëzakonshme. Sepse tani më gjithçka mund të lexohet në kohë reale, lidhur me shfrytëzimin e territorit për të ndërtuar, lidhur me lejet e ndërtimit dhe me ndërtimet pa leje. Tani më është shumë më lehtë për agjencinë zbatuese dhe për drejtuesit, por edhe për drejtimin politik të Ministrisë së Brendshme. Monitorimi do të shërbejë edhe institucioneve të tjera dhe për këtë arsye një grup njerëzish po trajnohen në leximin dhe përdorimin e teknologjisë së re. Kemi dhe monitorimin mjedisor përmes imazheve me cilësi të lartë dhe kapacitet në të gjithë vendin. Një ekip ekspertësh nga të gjitha këto institucionet përfshira ka nisur prej kohësh trajnimin prap satelogjik për përdorimin e teknologjive të avancuara për përpunimin dhe analizimin e imazheve satelitore. Kontrata për blerjen e satelitëve është firmosur në tetor 2022 me kompaninë amerikane Satellogic dhe ka kushtuar plot 6 milion dollar.